njeriu që shkatron shtëpia shqiptarëve, pa u dhënë një copë letër, pa i shpërndësuar, pa i dhënë mundësinë që të drejtohen gjykatës. Njeriu që nxjerr çdo ditë akte normative në kundërshtim me kushtetutën dhe reformën drejtësi. Ky njeri që është diktatori i ri, që ndërtoi shtetin policor, i cili ka arrestuar vetëm për detyrime kontraktuale, shkelet tutës mbi 30.000 qytetarë, të cilët kishin detyrime ndaj kompanisë energjisë elektrike. Ky është diktatori i ri, ky është busti i ri që duhet rrëzuar, ky është Edi Rama. Vëllezër dhe motra, kemi sot sistemin arsimor më të dobët në gjithë Europën. Paguajmë për studentët shumë më pak se sa që paguajmë për gjithë shërbimet e tjera të luksit. Nuk barazohet fatura e shërbimeve të universitetit asë për 1/10 e shërbimeve të luksit dhe të udhëtimeve jashtëtet që bën kjo qeveri. Nuk barazohet fatura për rinin asë me 1/10 e shpenzimeve dhe të vjedhjeve që të bën raporti i përveçëm i kontrolit lartë shtetit. Qfarë do të bëjë shqiptarët të kushte? Ku mund të jetojë shqiptarët kur ministra kukullja neomarksiste e arsimit u thot shqiptarëve që shkollat me pak fëmijë nuk do rindërtohen? Cili prindër marr fëmijën atë shkollë? Ja pse ikin shqiptarët? Ikin nga pamundësia, ikin sepse plani shtetëror për të shpopulluar vendin është plan i diktatorit të ri Edi Rama. Ndaj vëllezër dhe motra, jemi në një moment kritik për historinë e vendit tonë. Nuk duhet të rikujtojmë të shkuarën vetëm për memorie, por duhet të rikujtojmë shkuarën me bindjen e plotë që do të japim shpresë Shqipërisë, se ditë të mira po vinë, se rinia e këtij vendi është e gatshme t'i dalë për zot Shqipërisë. Shqipëria nuk është vetëm. Dhe forumi rinor i Partisë Demokratike do të jetë mballë çdo lëvizje. Vëllezër dhe motra, jemi vendi më i varfër në Europë. Jemi vendi që 7 vite nuk ka asnjë rritje pagash dhe pensionesh. Jemi vendi i cili ka korrupsionin më të lartë rajon. Jemi vendi ku kriminalët shëtisin me makinat e shtetit. Jemi vendi që u kthyen në parcel drogët dhe turbin e Europës, ku ministrat brendshëm, njëri pas tjetrit, njihen për bëma dhe nuk njihen për zbatim. Jemi vendi ku diktatori Edi Rama ka tradhtuar detyrën dhe ka braktisur qytetarët. Dhe pasoja e kësaj vëllezër është shpopullimi i vendit. Pasoja e kësaj është trau i kuq për të mos u futur në Europë. Gjithë lufta, gjithë betejë e popullit shqiptar që nga 1991 ka qenë që të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe ne po na fusim në mini Schengenin ballkanik. Kjo vëllezër është tradhti ndaj kombit, është tradhti ndaj brezitëri, është një gjë që rinia shqiptare do ta refuzojë masivisht. Jemi mbledhur këtu për t'i thënë Edi Ramës që ky vend ka shpresë, që përballë teje ke shumicë ndërmuese qytetarëve, ke rinirë shqiptare e cila të ka bërë blok. Edi Rama, rinia të ka bërë blok. Do t'jetë shpejt dita ku ti do rrëzosh dhe do përmbysësh. Nga vullneti i lirë, rraf pari i rinisë shqiptare. As censura, as propaganda, as shkelja e ligjit, as kapja gjykatave. As katrimi nocioneve të shtetës drejtës nuk të ndimojnë do ty. As gazi, as leshi, as policia krimi që i ke gjysë pas kërkim dërkomtar nuk të ndimojnë do të më. Ka ardhur fundi Edi Rama. Faleminderit. Vëllezër dhe motra, unë jam një nga këtë rinjtë të këti vendi, i cili ka mandin dhe të jetoj këtu, në vendin e të parëve të minë, në Shqipëri. Të jetoj në dëshmërisht dhe në mënyrë të gjitoze, por në mbushtetin e rilindjes, kjo gjë është e pamundur. Ne jemi këtu, për i treguar qeverisë dhe ministrit Rama, se të rinjtë nuk përfaqësohet nga kjo qeveri e dalë prej votave të krimit. Kjo godina këtu, vetëm emri ka të pillë, pasi njerëzit që janë brenda dhe unë janë të ulur nga karriget të cila lëndrojnë për votat e krimit të organizuar. Unë quhem Albor Duga dhe jam student në vitin e 5 dega mjekësi e përgjithshme. Dhe si student i mjekësis do doja të flisja për problematika të sistemi shëndetësor. Si pas një raportit fundit të publikuar nga Healthcare A Power Horse, një institucion ndërkombëtar, lider në vlerësimin e sistemeve shëndetësore, e rendit sistemi shëndetësor në Shqipëri e klasifikon si primitiv, duke rinditur atë në mesin e 3 vendeve me sistemi shëndetësor më të keq në Europë. Ky raport vlerëson që burimet në sistemi shëndetësor janë të kufizuara dhe kostot janë tepër të larta. Si student i fakultetit mjekësisë, që jam përditë në pavionet e qendrës spitalore Universitare Nën Tereza, përballem çdo ditë me këtë sistem shëndetësor të degraduar.
shoh çdo ditë njerëz tek urgjenca e QSUT-s që e marrin serumin në këmbë për shkak të mbipopullimit dhe fluksit të madh të njerëzve, për shkak se spitalet e barrethe janë kthyer në qendra ambulatore që nuk kryen as edhe procedurat minimale si ndalja një hemorragjie apo një paracentez, për shkak të mungesës së theksuar të mjekëve specialistë. Por mungesa e mjekëve specialistë nuk vjen vetëm në spitalet e rrethëve, por edhe në spitalet rajonale. Të gjitha spitalet rajonale në Shqipëri pa përjashtim kanë mungesë të theksuar të personelit mjekësor. Çdo ditë shoh njerëz që përballen me mungesën e medikamenteve, që përballen me analiza që herë bëhen, herë nuk bëhen, sepse pajisja më shumë është me defekt. Apo që për të bërë një artroskopi të gjurit, ju duhet të blenë vetë pajisjet për ndërim kirurgjikale dhe kushtojnë një pak, për 500 euro. Gjithashtu, një problem tjetër shumë i madh që haset është çështja e burokracisë. Sistemi i raportimit brenda dhe brenda jashtë spitalit është një burokraci e turshme e këtij sistemi shëndetësor. Një individ i cili është diagnostikuar me kancer të mëlçisë, hepatokarcinom, për në mënyrë që shërohet e onkologjiku, ku duhet paraqitet, fillimisht duhet dalë dhe të kthehet mbrapa nga pavioni gastroepatologjisë, të shkojë te mjeku i familjes, i cili më pas e referon tek mjeku specialist dhe do të bëjë procedurën nga fillimi. I gjithë kjo sërollatje bën që një pjesë e mirë e këtyre pacientëve të humbasin jetën gjatë kohës që ata janë duke marrë me plotësimin e këtyre letrave për të bërë shtrimin spital. Pavioni gastroepatologjisë të shkojë te mjeku i familjes, i cili më pas e referon tek mjeku specialist dhe do të bëj procedurën nga fillimi. I gjithë kjo sërollatje bën që një pjesë e mirë këtyre gjatë kohës që ata janë duke marrë me plotësimin e këtyre letrave për të bërë shtrimin spital. Pavioni të sistem shëndetësor të shkojë te mjeku. Gjithashtu, përveç se këta njerëz, përveç se nuk paguhen, më thoni ju mua si do ta mbulojnë këta përditshmërinë e tyre, duke qenë se janë gjatë gjithë kohë në spital, 8 me 4. Por edhe grup mosha për cilën flasim, janë mbi 25 vjeç, që do thot një pjesë e mirë e tyre janë edhe krye familjare. Dhe për post të gjithave, duhet paguhet një taksë vjetore për 1.200.000 lekë të vjetra për arsimimin në vit. Duke qenë se janë gjatë gjithë kohë në spital, 8 me 4. Por edhe grup mosha për cilën flasim, janë mbi 25 vjeç, që do thot një pjesë e mirë e tyre janë edhe krye familjare. Dhe për post të gjithave duhet paguhet një taksë vjetore për 1.200.000 lekë të vjetra për arsimimin në vit. Gjithashtu, është rregull që sutë që duhet vjen 2 mjek, një mjek primar dhe një mjek sekondar. Mjeku sekondar detyrimisht duhet të jetë specializant. Ky mjek sekondar punon një tur natë që është 24 një tur, mjek tur në rojë që është 24 orë. Dhe 8 orë nga turni i ditës vijuese, punojnë në total për 32 orë, që është një sfiditje e jashtëzakonshme. Dhe e dini që është më e turshme është edhe që vakti ushqimor nuk është për mjeku specializant, por është vetëm për mjekun primar. Dhe thoni ju, pastaj pse ikin mjekët nga Shqipëria? Po prandaj ikin, se nëse nuk paguhen, kjo do nxisë korrupsionin në spitale, do bëjë që ata mos jenë për informuar të shërbim pacientëve, do ulin motivimin e tyre në punë. Kjo qeveri ka dhënë mbi 200 milion euro koncesione në shëndetësi, të cilat sot janë në dyert e prokurorisë dhe nuk ka para të paguaj mjekët, nuk ka para të paguaj për medikamente, nuk ka para të paguaj për analiza. Bollma ka nikur mjekë nga Shqipëria. Bollma ka nikur të rinë të talentuarët të ndeshëm këtij vendi. Tani është rradha që tiki Edi Rama dhe banda e tij hajdutëve. Po ju sjell në vëmendje 20 shkurtin e vitit 1991, ku një popull i vrarë, i shtypur nga diktatura më e egër që njeh historia, u ngrit mbi frikën dhe rëzoi diktaturën. Sot, pas 29 vitesh, fatkesisht, ndolemi në një situatë të një diktature të dytë, ku vendi është i marrë peng. Papunësi kudo, varfëri kudo, mjerim kudo, propagandë kudo, krimi dhe bandat janë kthyer në ligj, ndërkohë që ligji ka marrë arratin. Përballemi në bisedat përditshme me moshatarët tanë, me fjali të tilla që të këpusin shpirtin. Nuk jetohet më këtu, ky vend nuk bëhet. Por jo, ju themi jo, vëllezër dhe motra, në qoftë se ne nuk bashkohemi,
siç bën etëri tan atëherë, as edhe një herë nuk mund t'ja dalim, as edhe një herë nuk mund t'a thyem përsëri këtë diktaturë. Vendimi është i juaj, i yni, i të gjithëve bashkë. Nëse duam të jetojmë një sistem të tillë, apo duam t'i dalim në krye një sistemi më të ri me të gjitha ato shërbime që na nevojiten. Unë jam Clarisa Reçvelaj, jam studente stomatologjisë, që kam mbaruar me rezultate ekselente dhe kam vendosur të jetoj dhe të kontribuoj në Shqipëri. Në qoftë se secili prej nesh vazhdon me idenë që do iki jashtë, kush i mbetet këtij vendi? Ndaj ju inkurajoj gjithë secilit të qëndroni këtu dhe të gjithë së bashku të punojmë për një të ardhme më të mirë. Gjimi, nga droga, nga iku e Europa, nga gjimi, nga droga, nga iku e Europa, nga gjimi. Edhe pse regjimi gjysmë shekullor arritëm ta hedhim, ne nuk po arrim të hedhim dot një regjim tjetër shumë shekullor emigracionin. Kjo tregon dhe dëshmon që ne ose krijojmë institucione të padrejtësisë ose krijojmë shtet të diktaturës. Unë jam një re që vi nga Mati. A e dini ju se familjet matiane arrin dhe paguajnë 17.000 pound për të hypur fëmijët e tyre në kamion për t'i çuar në Angli. Dhe nuk i çojmë për shkëllim, sigurisht, por i çojmë për të punuar për bukë në gojës, sepse mungesa investimeve, mos me pas shpresë, mungesa e punësimit, i ka detyruar familjet matiane të shkojnë në këtë tërheqje. Ne sot këtu si të rinj, edhe pse ndoshta nuk jemi të shumtë në numër si në vitet 1990, por jemi këtu për të dëshmuar se jemi opozitar të së keqes. Ne të rinjt e Forumit Rinor të Partisë Demokratike kemi vënë dashurinë në dispozicion të këtij vendi. Gjithashtu dua të them se nëse do vazhdojmë me këtë diktaturë që Edi Rama na ka sjell në Shqipëri, nuk do kemi më forume rinore, por do kemi forume azilantësh. Para disa kohësh, unë kam qenë në Hanover në një vizitë familjare dhe kam takuar plot 36 të rinj nga Mati që kishin shkuar atje për të punuar. Kjo është e tmerrshme. Ne nuk duhet ta lejojmë. Ne si të rinj e të reja duhet ta ndalojmë këtë qeveri që po na shkatërron. Edhe çështë më kryesorja, na mungon shpresa. Ne e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Iri demokraci, iri demokraci, iri demokraci, iri demokraci. Përshëndetje të gjithëve. 20 shkurti na mbledh këtu për dy qëllime kryesore. E para është në përkujtim të gjithë atyre trive qytetarëve shqiptar që sakrifikuan gjithçka që ne jetojmë të lirë sot. Dhe e dyta, qëllimi kryesor është reflektimi. Iniciativë e atyre lëvizjeve vitet 91 ishin një grup të rinjsh, të cilët kërkonin të largonin emrin e një diktatori nga universiteti i tyre. Kërkuan rrëzimin dhe arritën rrëzimin e bustit një diktatorit. Por ajo që duhet reflektojmë sot është ku ndodhemi sot, a jemi më mirë se sa 29 vite më parë. Ne sot, qeveria jonë propagandon që jemi në rrugën e duhur drejt Evropës. Në vërtet, në rrugën drejt Evropës, janë gjitha ta student, ata trind, të cilet në mungesën e një pune, mungesën e një të ardhme, largohen për një jetë më të mirë. Nuk janë pakt, por janë mbi 300.000 trinj që janë larguar këto 7 vite. Jemi një vend që propagandohet për rritje ekonomike, e në vërtet realitet kemi varfrin. Jemi një vend që po plusojmë kushte gjoja për në Europë, e në vërtet dominon krimi, dominon korrupsioni, dominon tralltia, çdo gjë e keqe në këtë vend. Menduam se fituam lirim 29 vite më parë, e në vërtet sot na censurohet çdo fjalë. Sot studentat të rinj përqeshen tallën në takimet e kryeministrit. Sot të rinj quhen ngelsa, ndërsa në Gjermani korrin sukses. Sot të rinj tallën në çdo takim. Sot të rinj paraqyrohen. Sot të rinj nuk kanë mundësi të punojnë dhe nuk kanë një vend pune. Menduam se kemi siguri, por ku është siguria në një vend ku çdo ditë ballafaqohemi me vrasje, me krim, me korrupsion, me rëmbime e gjëra nga më të këqijat.
Prandaj ne sot këtu reflektim duhet kemi. Ne duhet jemi iniciativa e gjithë të rinjve dhe të rejave që ndodhen në Shqipëri, edhe pse pak në numër, të tregojmë që jemi të fortë, jemi të bashkuar, dhe ashtu si shbon prind tanë 29 vite më parë, të bëjmë edhe ne me një njëri të tillë, që jam i sigurt se sot i ka ngelur veç emri për ballë të rrethrive të vendosur për ta hedhur në koshin e plerave të një historie të zezë për vendin tonë. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Ka ditë si kjo sot mjaft, si 20 shkurti 1991-shit, që nuk kanë nevojë për memorje. Ato janë vetë memoria e një kombi. Ka ditë, ka sheshe që mund bajnë turmat mëdha njerëzish, për nuk mund bajnë kur zërat fuqishëm si zëri studentëve të viteve 90. Ashtu si para 30 viteve, ashtu dhe tani Shqipëria ndodh një udhkryqë të madh. Idealet e atyre të rinjve sot duhet u shtin edhe sot pas 29 vitesh. Duhet u shtin këto ideale dhe parime për të çuar ëndrën atyre studentëve deri në fund. Ëndra për të parë Shqipërinë si gjithë Europa. Po a mund të ketë Shqipërinë në Europë dhe si gjithë Europa me Edi Ramën kryeministër? Asnjëherë. Nuk mund të ketë Shqipërinë në Europë nëse nuk ka një ligj të mirë për arsimin e lartë. Ky ligj për arsimin e lartë është një ligj diktatores. Është një ligj me kuptimin e plotë të fjalës, një ligj që drejtohet nga disa të çmendur, një ligj nazist fashist i cili drejtohet nga disa neokomunist. Kto edhe vetë nuk din se ç'bën. Një ligj që propagandohet me të madhe që është suksesi më i madh i kësaj qeverie. A nuk e pam vitin e kaluar si çfarë ndodhi? Mijëra student dolën në shisha dhe në sheshe dhe rrëzuan këtë ligj. A nuk po shikojnë tani se çfarë po ndodh? Ky ligj po i merr frymën studentëve. Kto thonë që kemi bërë karta studenti. Karta studenti është vetëm një kartë luksi që nuk e hyn në punë askujt, që hyn në punë vetëm atyre që kanë miliona në banka dhe mund të arrijnë përballojnë gjithçka. Po thonë që kemi merremetuar dhe kemi rregulluar konviktet. Çfarë kanë rregulluar? Konviktet që i kanë lyer dhe i kanë salvatuar vetëm pjesën e jashtme, ndërsa pjesa e brendshme është e mbushur me lagështirë dhe me krevate që nuk janë ndryruar sot e dekada tëra. Po thonë se ligji për arsimin e lartë është sukses. Ku e ka suksesin ligji për arsimin e lartë nëse nuk prodhon produkt shkencor? Sa është investimi për arsimin e lartë? Është zero. Sa janë tarifat? Sa janë ulur tarifat? Sa është bërë ligji për arsimin e lartë? Sa është bërë arsimi i aksesueshëm për studentët? Zero. Leja që është ligj antikushtetues, por është ligj që po i largon studentët nga arsimi. Është ligj që po i largon pedagogët nga arsimi dhe nuk po i nxit ata të përmirësojnë jetën studentore. Sot pedagogët po largohen. Sot studentët po largohen. Dhe nuk po largohen thjesht ata që kanë mbaruar shkollën maturantët, po largohen më të mirët, po largohen ata që kanë mbaruar bachelorin dhe masterin. Shteti shqiptar investon në student, investon tek studentët, paguan për studentët, dhe çfarë ndonë, ata largohen në Gjermani dhe korin sukses atje. Në qovë se nuk ka arsim, nuk mund ketë Shqipërinë si gjithë Europa. Prandaj dashur miq, ju bëj thirrje gjithëve, sepse po e shikoj që vullneti është i pranishëm tu tek ne, të rikthejmë dhe njëherë idealet e studentëve të vitit 90. Idealet dhe ta dërgojmë ëndrrë e tyre deri në fund, për një Shqipëri si që Europa, për një Shqipëri në Europë. Dhe kurse si këtë Shqipëri nuk mund tjetë me Edi Ramën kryeministër. Duhet një revolucion i ri si viteve 90. Bashkë me Lulzim Bashën kryeministër. Faleminderit gjithëve. Jam anëtarja më e re e Grudit dhe studioj për gjeografi viti parë, tani kam ardhë këtu, dhe dua të ngre problemin e konvikteve, sepse kemi kaq kohë, 39 vite që kemi rrëzuar diktatorin, dhe të njëjtat kushte janë në konvikte. Çfarë duhet të bëjmë ne si studenta që të ndryshojmë, të bëjmë diçka për konviktet ku ne jetojmë, kushtet janë shumë të mirueshme. Na janë premtuar shumë gjëra, por asnjë gjë deri tani, asnjë gjë. Studentët u premtuan konvikteve dhe aty është e ardhmja e Shqipërisë.
është ardhmja sepse aty jetojnë më shumë se gjysma studentëve dhe është shumë e trishtueshme kjo. Shumë e trishtueshme, nuk di çfarë të them tjetër, por duhet të ngrihemi ne si studenta, zëri jon duhet të dëgjohet. Ku je kryeministër? Pse s'del në shesh të flasësh me studentat? Pse? Pse nuk del të diskutojmë kushtet e konvikteve? Pse nuk del të diskutojmë për ligjin e arsimit? Është e pa kuptim. Të mbyllesh, sa herë që dalim ne, ti mbyllesh në zyrën tënde ose ikën nga shteti. Si ka mundësi kjo gjë? Duhet të ngrihemi sa më shumë, duhet të kemi sa më shumë mbështetje. Kam frikë, kam frikë, dhe studentët jemi shumë pak këtu sot, sepse kam frikë. Kam frikë të dëgjohet zëri i tyre, kam frikë mos ngeli në përprovime me që tani janë në sezon. Kam frikë të flasin. Për çdo gjë kam frikë, por nuk është kjo frika, jo. Ne duhet të flasim, duhet të ngrihemi si studenta, nuk duhet të kemi frikë asgjë. Fjala jonë duhet të dëgjohet në çdo vend, sepse jemi ardhmja e Shqipërisë. Jemi ardhmja e këtij vendi dhe duhet të premtojmë akoma më shumë. Por me këtë kryeministër asnjë gjë nuk bëhet e mirë në vendin tonë. Ju faleminderit shumë. Duke qenë se sapo morëm edhe njoftim nga policia se i pas kemi prishur qetësinë sot kryeqytetit edhe Edi Ramës, dua ta nis pikërisht me këtë episod në fakt. Kur njoftuan policinë e shtetit ditën e djeshme për organizimin e kësaj proteste, në fakt edhe përgjigja që morëm është pikërisht arsyeja se pse jemi mbledhur sot këtu. Sipas policisë së shtetit, policisë Edi Ramës, Sandër Leshit dhe qeverisë, kjo protest nuk kishte asnjë arsye për të qenë urgjente. Nuk kishte asnjë arsye për të qenë urgjente sepse sigurisht ne e kuptojmë. Luksi dhe parat, pushteti, korrupsioni i ka zënë syt qeverisë, i ka zënë syt Sandër Leshit, i ka zënë syt Edi Ramës. Kjo në fakt është pikërisht e vërteta e qeverisë, por nuk mund të jetë e vërteta e të rinjve. A ka një moment më emergjent se ky ku jemi sot? A ka emergjencë më të madhe kombëtare se fakti që çdo ditë që kalon të rinj po largohen nga vendi? A ka emergjencë më të madhe kombëtare që vendi ynë po plaket, po kalojmë nga vendi me moshën më të re në Europë mesatare, në projeksione që në 10-20 vjet të ardhshme do na nxjerrin në vendin me moshën më të madhe mesatare në Europë? Dhe ky është realiteti i gjithë të rinjve sot. Vetëm disa ditë më parë, po e jap me një rast konkret, një prej shoqeve tona dhe mikeshave tona që ne të gjithë e njohim Forumin Rinor Partisë Demokratike INA, na njoftoi se do të largohej në Gjermani. Do të largohej pikërisht në momentin më të lumtur të jetës saj, kur po priste edhe një fëmijë, sepse e ka të pamundur për të krijuar një jetë në Shqipëri dhe për të rritur fëmijën e saj. Një vajzë e re e shkolluar e diplomuar me nota absolute që e ka rritur karrierën e saj fal punës dhe përkushtimit, ka krijuar një jetë shumë të mirë në Shqipëri, por që prapë nuk e shef Shqipërinë si zgjidhje për fëmijën e saj. Ne sot kemi ardhur këtu sepse jo vetëm INA, po janë me dhjetra, qindra mijëra të rinj që largohen çdo muaj, çdo vit nga Shqipëria. Në bazë të dhënave të OKB-s çdo 38 minuta largohet një rinj nga vendi jonë. Dhe këto janë shifra që pasqyrojnë një luftë civile, këto nuk janë shifra normale. Nuk e meriton Shqipëria e 2020-s të jetë në këtë gjendje. Ju sot keni parë që ne kemi dalë dhe kemi vendosur 7 kryefjalë që karakterizojnë më së miri qeverisjen e Edi Ramës dhe rilindjen në këto 7 vite. Duke nisur nga censura, nga kriminalizimi, nga droga, varfëria, emigrimi, korrupsioni dhe tradhtia ndaj të rinjve në fakt. Sepse është kjo qeveri, ky kryeministër që ka tradhtuar misionin e saj, ka tradhtuar të rinjtë e saj, ka tradhtuar pjesën më vitale të Shqipërisë. Ka tradhtuar ata që e çojnë përpara vendin dhe shoqërinë, ka tradhtuar shoqërinë mes klasën e mesme dhe ka tradhtuar të rinjt. Na ka tradhtuar gjithë ne. Unë e kuptoj që në fakt shumë janë bërë dhe shumë ka ndryshuar Shqipëria që nga 20 shkurti i vitit 1991. Por jo gjithë ndryshimet kanë ardhur për mirë. Sot sërish shqiptari i mesëm, njeriu i zakonshëm, i riu i zakonshëm, sundohet po nga një kastë. Sot qytetari i ndershëm sërish sundohet, sepse në Shqipëri ke qeveriset. Shqipëria çdo ditë më shumë po grabitet, po vidhet dhe të rinjve po i vidhet shpresa. Por unë gjithashtu i mirëkuptoj gjithë ata të rinj që me të vërtetë
Formën e tyre më të fortë protestës e kanë zgjedhur përmes emigrimit. Forma e tyre protestës është largimi nga Shqipëria sepse nuk shohin zgjedhje këtu. Por ka shpresë dhe ka të rinj të tjerë në Shqipëri. Janë këta studentë, janë këta të rinj që dua t'i përgëzoj, t'i falenderoj përzemërsisht dhe t'i jem mirënjohës që sërish kanë vendosur të jetojnë në Shqipëri, sepse duan të bëjnë një Shqipëri ndryshe dhe ndërrojnë Shqipërinë Europiane në fakt. Janë me mira qytetarët shqiptarë, me qindra mira të rinjtë e zakonshëm që ende kanë shpresën këtë vend, që realisht duan ndryshimin dhe ndryshimi do të vijë dashur miq. Në mënyrë të padiskutueshme ndryshimin do ta sjellë po ajo forcë politike që solli ndryshimin e sistemit në vitin 1990, Partia Demokratike. Partia Demokratike me mballë të rinjtë e saj dhe gjithë qytetarët e ndershëm do të sjellë ndryshimin e shumë pritur në Shqipëri. Për sa i përket të rinjve, hapi i parë do të jetë anullimi i ligjit të arsimit të lartë. Ne do të kemi një ligj të ri të arsimit të lartë ku në qendër ti do të jenë të rinj, do të jenë studentët dhe do të jenë nevojat e studentëve. Do të jetë një ligj i ri që i shërben pikërisht të rinjve, i shërben të ardhmes të vendit. Në Shqipëri, në ndrejtimin e Partisë Demokratike, e cila shumë shpejt do të sjellë ndryshimin e shumë pritur, do të gëlojë një idetë, do të gëlojë kompeticioni, do të gëzojë drejta, do të gëzojnë më të mirët, do të gëzojnë me idetë e tyre, do të ketë ekonomi, do të ketë vitalitet, do të ketë optimizëm, do të ketë shpresë, sepse kjo është ajo që po i mungon Shqipërisë. Fatkesisht ne sot jetojmë në një klim të thellë mosbesimi dhe depresioni. Kudo që shkojmë në çdo qytet Shqipërisë, njihemi me fakte nga më absurde, njihemi me shifra nga më absurde ku të rinjt po emigrojnë dhe po e shpopullojnë Shqipërinë. Kjo është një tragjedi kombëtare dhe kjo është një emergjencë kombëtare. Por nuk mund të jetë një emergjencë kombëtare për Edi Ramën sepse Edi Rama e do Shqipërinë pa të rinjt. Edi Rama do që ignoranca ta mposhti zgjuarsinë dhe ta mposh dijen, por ne nuk do ta lejojmë. Sot ne kemi bërë edhe dy pasqyrime të librit të historisë Shqipërisë që mund t'i fokusoni, ku duam t'i japim një mesazh shumë të qartë se nëse në librat e historisë në periudhën e viteve 90 shkruhet se qytetarët ja dolën me mballë Partinë Demokratike të rrëzonin diktaturën më të egër në Europë, Shqipëria e periudhës 2013-2020 do të ngelet si periudha më e errët e historisë sonë, ku krimi, droga, korrupsioni, trafiku, mungesa e performancës, ekonomia e rënuar diktuan të ardhmen e vendit. Por ne sot jemi këtu jo për t'u ankuar dhe jo për të thënë se jemi të mërzitur dhe të shqetësuar nga kjo situatë, se kjo është një situatë që të gjithë e dimë. Por për të dhënë një mesazh shpresë, se ky vend do të bëhet dhe do ta bëjmë pikërisht ne. Se ky vend do të bëhet dhe do ta bëjnë të rinj, do ta bëjnë studentët, do ta bëjnë profesionistët, do ta bëjnë ata që janë të mirë arsimuar dhe do ta bëjmë pikërisht fëmijët e atyre që rrëzuan diktaturën më të egër në vitet 90. Ndryshimi shumë pritur po vjen dhe në ballë të realitetit të ri do të jetë pa diskutim Partia Demokratike me të rinjtë e saj dhe gjithë qytetarët e ndershëm të vendit. Faleminderit. Përshëndetje të rinj. Përshëndetje të mirët e Shqipërisë. Jam Shqyrë Mirtollari, ish student i Fakultetit të Biznesit në Universitetin e Aleksandër Mojsiu në Durrës. Kam shpenzuar 2 vite të jetës time në emigracion. E njoh Shqipërinë, njoh dhe Gjermaninë. Por sot do ju them vetëm një pyetje për gjithë ne, për prindërit tan, për gjyshit tan, për ne dhe për kryeministrin dhe për qeverinë e tij. Më thoni si mundemi ne ta motivojmë një të ri që të zgjidhë të studiojë. Më thoni si mund ta motivojmë një të ri të zgjidhë rrugën e drejtë. Kur një i ri shumë thjesht pa shkollë mund të jetë ministër, mund ta blejë arsimin. Një kriminal mund të shumë thjesht të jetë një kryetar bashkie. Më thuhet si mund të jetë një student nesër një kryetar bashkie. Kjo është rruga e gabuar që keni zgjedhur. Keni shkatruar një shoqëri, keni shkatruar një të ardhme. Je një kryeministri më i dështuar i 100 vite shtet. Je kryeministri që do t'ja futësh vrapit sa e sot edhe nesër nuk duhet të largohesh nga i momenti i parë. Je i dështuar. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, student dhe të reja të vendit tim, student që i dhatë fund komunizmit, i dhatë fund diktatorit në vitet 90, do japi fund e këti diktatorit që në fundet para pas nesh. Unë jam një student që vi nga qyteti Vlorës, të fajsoj të gjitha to të reja dhe të rinë, për cilët i dhanë fund
i dhanë fund mjerimit në vendin e tyre duke u larguar dhe duke marrë valigje drejt perëndimit. Sot protestoj për të drejtat e mia, për të drejtat e një studenti të cilat kanë qenë të nëpërkëmbura këto 7 vite të qeverisje. Protestoj për shumë fëmijë të cilët ashtu zgjohen nga gjumi dhe ngrysen të pangrën. Protestoj për rrugën që kam poshtë pallatit tim, e cila kurse mori një shtresë asfalt. Protestoj për shumë vatra shqiptarësh të cilat këto 7 vite janë boshatisur. Protestoj për shumë të ri dhe të reja të cilat degjen rrugëve të Europës, sepse vendi tyre nuk jep shpresë. Në vendin e tyre ardhi arcënuar, në vendin e tyre ndodhet një gjendje kaotike e cila nuk e di se ku e ka fundin. Me Partinë Demokratike, me të rinë dhe të rejat, me themelin e Partisë Demokratike, ne do e shporim të kryeministër dhe do themi të gjithë një zëri ramaik, me një flamur, me një ideal, me një motivim, e reja dhe të rinjt do ngelen gjithmonë shpresa për shqiptarët. Në fund të tunelit gjithmonë ka dritë, dhe drita ngelet Partia Demokratike dhe mbështetja absolute që kanë të rinjt ndaj Partisë Demokratike. Faleminderit. Dashur miq, ju falenderoj për pjesëmarrjen. Dua t'ju bëj me dije se ky në fakt është një ndër aktivitetet e organizuara sot në kuadër 20 shkurtit vitit 1991, ditës edhe kur u rrëzua simboli më famkeq i diktaturës, shtatorja e Enver Hoxhës. Duam t'i kujtojmë fakt Edi Ramës se të gjithë diktatorët kanë po të njëjtin fund. Në mënyrë të padiskutueshme do vi dita dhe po vjen dita që Edi Ramën do ta rrëzojmë ne. Dhe ju ftoj të gjithëve që mbas ditës i bashkohemi sërish aktiviteteve të organizuara nga Partia Demokratike në Teatrin Kombëtar. Shihemi në protestën e radhës dhe fitoria po avron. Faleminderit.